E para njerë, unë jam dakord me kolegët që gjykata shqiptare po i bën një krim për demokracinë shqiptare. Për mua gjykata sot duhet të lënë administrative, jo ku është të apelit administrative, dhe duhet të lënë çdo çështje dhe të merret me çështjen e PD-s. Se nuk është vetëm çështje një partie, është Se çështje e më argument është ky. demokracisë. Si? Ne themi respekto afatet ligjore. Gjykata e lartë po respekton afatet ligjore. E ka shkelur me të Cilën dyja gjë po thot? këmbët. Cilën gjë po thot? Po Ma në një qoni linjë në ua, fakt. po të Jo, së pra më jo, ai kuptoj. thot që gjykata administrative duhet i lërë gjitha dhe të merret me çështjen e PD-s. Para duhet merret një Po herë ti se do të shkojë japësh në gjendje moj zonj, po të them. Gjithë dhe zembok. Ç'o po thua se s'po të marr vesh tani sinqerisht. Që ti jeni në sinkron këtu. Nuk U ke shkuptuar. E ka kështu a priori që do të kundërshtoj. Mendova që bëri ironi me atë. Edhe një. Jo, kishte shumë mirë që priorizoi që të ndjeli. Po them gjykatat shqiptare që kanë në dorë çështjen e Partisë Demokratike. Duhet të lënë çdo çështje dhe të japin vendim për Partinë Zgjidhje Demokratike. për Pse? Sepse nuk është në lojë thjesht fati i Partisë Demokratike. Partia Demokratike është një aset kombëtar, është partia më e madhe opozitare dhe këtu është në lojë demokracia shqiptare. Dhe gjykata duhet ta zgjidhë këtë ngjyrë pavarësisht vendimit. Dakor. E para, e dyta. Un kam pak mendimin ndryshe, të mund është muhabet diskutim teknik, po unë them të gjë që ndonjëherë për të gjykatësit, kur vendosin, shofin një gjë, nuk shofin mitingjet e partive politike, se sa protestus mbledh një forcë apo një forcë tjetër. Sepse rëndom gjykatat nuk vendosin për mbështetjen. Një kërishtë. Që marrë një subjekte politike. Një gjykatës nuk dhe në dritare dhe të shof sa protestus ka mbledhë një person dhe të thot po këti i takon Partia Demokratike. Një gjykatës, shef, nëse një kuvend është në përputhje me statutin e asaj partie, po apo jo, pavarësisht se sa i madh është. Me pak fjalë, në një demokraci kushtetuese dhe ligjore, çdo vullnet politik, sado i madh të jetë, i shprehur jashtë procedurave është nul për ligjin. Për politikën tjetër diskutim. Po ne jemi në një demokraci kushtetuese, nuk jemi thjesht në demokraci. Dhe diferenca midis demokracisë dhe demokracisë kushtetuese, si? Çfarë do të thotë demokraci? Demokraci kushtetuese. Jo, çfarë do të thotë demokraci? Demokraci do të thotë sundimi i shumicës. Demokrati, demokraci kushtetuese do të thotë sundimi i shumicës nëpërmjet ligjit dhe procedurave. Kjo është diferenca. Këtë e thon politologët, e thon konstitucionalistët, nuk e them. Çfarë nuk kupton shumica? Edhe një herë pa, zoti Derbishi. Demokraci do të thotë sundimi shumicës. Demokraci kushtetuese në të cilën ne bëjmë pjesë dhe gjithë vendet perëndimore bëjmë pjesë, do të thotë sundimi shumicës nëpërmjet ligjit dhe procedurës. Po shumicës prapa tjetër, kush po e thot? Por diferenca nëpërmjet demokraci dhe demokraci kushtetuese është pikërisht kjo. Çdo vullnet po e theksoj edhe një herë, politik, sado i madh të jetë, i shprehur jashtë një procedure është nul për ligjin dhe shtetin ligjor. Pastaj